Surja Yunus. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirplotit. Elif, Lam, Ra. Këtu janë ajetet e librit plot urtësi. Vallë, pse është çudi për njerëzit që ne I shpallëm një burri nga mesi I tyre? Tërhiqu e vërrejtje njerëzve dhe përgëzoi ata që besojnë se ata do të kenë shpërblime të mëdha nga Zoti I tyre. Ata që nuk besojnë thonë, ky është vërtet një magjistar I madh. Zoti juaj është Allahu, I cili krijoi qiejt e tokën brenda 6 ditësh dhe pastaj qëndroi mbi arsh. Është Ai që I rregullon çështjet. S'ka ndërmjetësues tek Ai në asnjë mënyrë veç se me lejen e Tij. Ai është Allahu, Zoti juaj. Pra adhurojeni atë. A nuk po kujtoni? Vetëm tek Ai do të jetë kthimi juaj. Premtimi I Allahut është I vërtet. Ai e filloi krijimin e pastaj e rikthen atë pas vdekjes për t'i shpërblyer ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira me drejtësi. Ndërsa për ata që mohuan, ka pije të valë dhe dënim të dhemshëm për shkak se ata mohonin. Është Ai që diellin e bëri dritës, ndërsa hënën e bëri të shkëlqej dhe I përcaktoi fazat e saj, që ju të dini numrin e viteve dhe të bëni për llogaritje të kohës. Allahu e krijoi këtë veçse me të vërtetën e madhe. Ai I sqaron argumentet për një popull të ditur. Me të vërtetë, në ndërimin e natës me ditën dhe në atë që krijoi Allahu në qiejje në tokë, ka fakte për njerëzit që I friksohen Allahut. Ata të cilët nuk e shpresojnë takimin ton, që janë të kënaqur me jetën e kësaj bote dhe kanë gjetur prehje në të, si dhe ata që janë indiferent ndaj argumenteve tona. Vendi I tyre është zjarri për shkak të veprave që kanë bërë. Ndërsa ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ata I udhëzon Zoti I tyre me besimin e tyre. Pranë tyre rrjedhin lumenj në xhenetin e mirësive. Lutja e tyre atje do të jetë: I dëlirje o Allah. Përshëndetja e tyre është selam e paqe, ndërsa lutja e tyre e fundit është: të gjitha lavdërimet I qofshin vetëm Allahut, Zotit të botëve. Sikur Allahu tua shpejton dhe njerëzve pranimin e kërkesave për të keqen, ashtu siç pranon shpejtimin e kërkesës për të mirën, atyre do të përfundonte afati. Por ata që nuk janë të bindur për takimin ton, ne I lëm të enden në shfrenimin e tyre. E kur njeriu t'i bie një e keqe, ai na lutet, qoftë shtrir, ulur ose në këmbë, e kur ne ja largojmë të keqen atij, ai vazhdon sikur të mos na ishte lutur fare për të keqen që e kishte goditur. Kështu, keqbërësve u duket e mirë ajo që veprojnë. Ne kemi shkatëruar shumë breza para jush kur ata bënin pa drejtësi, edhe pse të dërguarit u erdhën me argumente të qarta, ata nuk besonin. Kështu I dënojmë ne popujt që bëjnë pa drejtësi. Pastaj, ne ju bëm ju pas atyre zëvendësues në tokë për të parë se si do të veproni. Kur u lexohen ajetet tona të qarta, ata që nuk besojnë në takimin ton, pra në ringjalljen, thonë: "Sillna një Kur'an tjetër ose ndryshoje këtë." Thuaj: "Mua më takon që ta ndryshoj atë nga mendja ime. Unë pasoj veç se atë që më shpallet. Unë I friksohem dënimit të një dite të madhe nëse kundërshtoj Zotin tim." Thuaj, sikur të kishte dashur Allahu, unë nuk do t'ua kisha lexuar juve Kur'anin e as nuk do të kishit mësuar gjë për të. Unë kam jetuar një periudhë të gjatë në mesin tuaj para Tij. A nuk e mendoni? E ku ka më mizor se ai që shpif ndaj Allahut gënjeshtra ose që mohon argumentet e Tij? Keqbërësit nuk mund të shpëtojnë kurrë. Ata adhurojnë veç Allahut atë që nuk mund t'i dëmtoj e as nuk mund të sjellë dobi dhe thonë: "Këta janë ndërmjetësuesit tanë tek Allahu." Thuaj: "Vallë, ju do ta informoni Allahun për diçka që nuk e ditka në qiej dhe në tokë?"
I lavdëruar dhe I lartësuar qoftë ai mbi gjithçka që ata adhurojnë veç Tij. Njerëzit kanë qenë veç se të një feje, por u përçan. E sikur të mos ishte caktimi I hershëm nga Zoti yt, çështja e tyre do të përfundonte për çdo gjë që ata kishin kundërshtime. Dhe ata thonë, përse nuk I vjen atij Muhammedit ndonjë shenjë nga Zoti I tij? Por ti thuaj, e fshehta I takon vetëm Allahut, prandaj ju prisni, sepse edhe unë po pres së bashku me ju. Ne I mëshirojmë njerëzit pas së keqes që I godet. Mirë po, ja, ata përsëri bëjnë kurthe kundër argumenteve tona. Thuaj, Allahu është më I shpejt në thurjen e planeve kundër mohuesve. S'ka dyshim, të dërguarit tanë, melekët, regjistrojnë gjithçka që thurni ju. Ai ju a bëri të mundur udhtimin në tokë e në det. Kur janë në anije, të cilat I lëviz era e lehtë, ata janë të lumtur me këtë. Por kur vjen ndonjë erë fortë dhe ata përfshihen nga valët nga të gjitha anët, ata e binden se janë të shkatruar, prandaj e lusin Allahun me sinqeritet, duke ju përkushtuar vetëm atij në fenë e tij, duke thënë: nëse na shpëton nga kjo gjendje, ne do të jemi gjithnjë falendërues. Por kur ai I shpëton, ata përsëri I kalojnë kufit në tokë pa asnjë të drejtë. O ju njerëz, padrejësia juaj është veç se kundër vetes suaj. Ky është veç se një përjetim I jetës së kësaj bote, pastaj kthimi juaj është te ne. Ne do t'ju tregojmë gjithçka që keni bërë. Jeta e kësaj bote ngjan me shiun që ne I lëshojmë nga qielli, me anë të cilit halisin bimët e tokës, pringahan njerëzit e kafshët. Derisa toka merr stolin dhe zbukurohet, ndërsa banorët e saj mendojnë se e kanë në dorë. Por kur asaj vjen urdhri ynë natën ose ditën, ne bëjmë atë si të ishte korrur, sikur të mos kishte ekzistuar një ditë më parë. Kështu u asqarojmë argumentet njerëzve që mendojnë. Allahu fton për në shtëpinë e paqes në xhenet dhe udhëzon në rrugë të drejtë atë që ai dëshiron. Atyre që bëjnë vepra të mira, u takon e mira, madje edhe më shumë. Fytyrat e tyre nuk I mbulon pluhuri I zi e as nënçmimi. Ata janë banor të xhenetit. Ata do të jenë atje përjetësisht. Për ata që bëjnë të këqija, le ta dinë se dënimi I të keqes është aq sa e keqja. Ata do t'i mbuloj poshtërimi. Ata nuk mund t'i mbroj kush nga Allahu. Fytyrat e tyre do t'jenë sikur t'i ketë mbuluar një pjesë nga terri I natës. Ata janë banor të zjarrit. Ata do t'jenë atje përjetësisht. Atë ditë, ne do t'i dubojmë të gjithë, ndërsa idhujtarve do t'u themi: rrini në vendin tuaj, ju dhe idhujt tuaj. Ne do t'i ndajmë ata nga njëri tjetri dhe idhujt e tyre do t'u thonë: ju nuk na adhuruat ne. Allahu na mjafton si dëshmitar mes nesh e jush. Ne nuk dinim asgjë për adhurimin ton nga ju. Atje, çdo kush do të shpërblehet me atë që ka lënë pas. Ata do të kthehen tek Allahu, tek sundimtari I tyre I vërtetë dhe trillimet e tyre do t'i lënë në baltë. Thuaj, kush ju furnizon me ushqim nga qielli e nga toka dhe kush e ka në dorë dëgjimin e shikimin tuaj? Kush e nxjerr të gjallin nga I vdekuri dhe kush e nxjerr të vdekurin nga I gjalli? Kush është ai që rregullon çdo çështje? Ata do të thonë: Allahu. Thuaj, atëherë nuk keni frikë? Ai është Allahu, Zoti juaj I vërtet. Pas së vërtetës nuk ka asgjë tjetër veç kotësisë. Atëherë, si po I ktheni shpinën? Ky është vendimi I drejtë I Zotit tënd kundër të shfrenuarve. Ata kur nuk do të besojnë. Thuaj, a ka prej idhujve tuaj ndonjë që ta filloj krijimin e pastaj ta rikthej atë? Thuaj, Allahu e nis krijimin dhe sërish e rikthen atë. Atëherë, si I largoheni së vërtetës? Thuaj, a ka ndonjë prej idhujve tuaj që ta drejtoj ndonjë të humbur tek e vërteta? Thuaj, vetëm Allahu udhëzon për tek e vërteta.
Atëherë, është me drejt të shkohet pas atij që udhëzon për tek e vërteta, apo pas atij që nuk mund të udhëzoj, vetëm nëse udhëzohet prej dikujt tjetër. Atëherë, ç'është me ju? Si gjykoni kështu? Shumica e tyre pasojnë veç se hamendësime, por hamendësimi nuk është asgjë ndaj së vërtetës. Allahu di gjithçka që ata bëjnë. Ky Kur'an nuk është i tillë që të mund të bëhet nga dikush tjetër veç Allahut, por është vërtetuesi i asaj që ishte më parë dhe shtjelluesi i qartë i librit, ligjit të Zotit. Nuk ka dyshim se ai është zbritur nga Zoti i botëve. Mos vallë, po thonë se atë e trilloi ai? Thua ju, sillni ju një sure të ngjashme me të dhe thërrisni në ndihmë këtë doni, veç Allahut, nëse jeni të sinqert në atë që thoni. Ata e mohuan Kur'anin pa marrë dituri të plotë rreth tij dhe pa u ardhur plotësisht shpjegimi i tij. Ja, kështu mohonin edhe ata që ishin përpara tyre, por shih se si që përfundimi i keqbërësve. Ka prej tyre që e besojnë atë, ashtu siç ka prej atyre që nuk e besojnë. Zoti yt i di më mirë ata që përhapin shkatërimin. Nëse ata të mohojnë ty, thua ju, unë kam veprat e mia dhe ju keni veprat tuaja. Ju nuk përgjigjeni për atë që bëj unë e as unë për atë që bëni ju. Ka prej tyre që duken se të dëgjojnë me vëmendje ty, por vallë, ti do t'i bësh të shurdhërit të dëgjojnë edhe kur ata nuk kuptojnë. Ka prej tyre që hedhin shikimin drejt teje kur i fton në të vërtetën, por a mund t'i udhëzosh ti të verbërit kur ata nuk shohin? Allahu nuk u bën asnjë padrejtësi njerëzve, por janë ata që i bëjnë padrejtësi vetes së tyre. Ditën e tubimit, atyre do t'u duket sikur jetuan veç se një çast të ditës, sa për t'u njohur me njëri tjetrin. Kanë dështuar vërtet ata që nuk besojnë në takimin me Allahun dhe nuk ndjekin udhën e drejtë. E nëse ne ta mundsojmë ty të shohësh sa je gjallë diçka nga ajo që u kemi premtuar atyre, por edhe nëse të marrim ty në mëshirën tonë, sërish vetëm te ne është kthimi i tyre. Allahu është dëshmitar i veprave të tyre. Çdo popull ka pasur të dërguarin e vet. Me tu ardhur i dërguari, mes tyre do të gjykohet me drejtësi dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Ata thonë, kur do të realizohet ky premtim nëse thoni të vërtetën? Thuaj, unë nuk mund t'i sjell vetes time as dëm, as dobi, veç asaj që dëshiron Allahu. Çdo popull ka afatin e vet. Kur të vijë afati e tyre, ata nuk mund ta shtyjnë as një çast të vetëm dhe as ta përshpejtojnë. Thuaj, më tregoni nëse ju vjen dënimi i tij natën ose ditën, çfarë pjesë të tij kërkojnë keqbërësit që tu përshpejtohet. Vallë, vetëm pasi të ndodh, do ta besoni atë. Tani e besoni atë, kur më parë kërkonit përshpejtimin e tij. Më në fund, atyre që bëjnë pa drejtësi do t'u thuhet, shijoni dënimin e përjetshëm. Mos vallë, po dënoheni më shumë se sa e meritonit? Ata kërkojnë t'u tregosh, a është e vërtet ajo? Thuaj, po pasha Zotin tim, ajo është më se e vërtet dhe ju nuk do të mund t'i shmangeni. Çdo kush që ka dëmtuar vetveten, edhe sikur të kishte gjithë pasurinë e botës, do ta flijonte atë si dëm shpërblim. Kur të shohin dënimin, ata do ta fshehin dëshpërimin. Atëherë, mes tyre do të gjykohet me drejtësi, pa ju bërë as pak pa drejtësi. Nuk ka dyshim se Allahut i takon gjithçka që gjendet në qiej e në tokë. Keni kujdes, premtimi i Allahut është më se i vërtet, por shumica e tyre nuk e din. Është ai që jep jetë dhe vdekje dhe vetëm tek ai do të ktheheni. O njerëz, ja ku ju erdhi këshilla nga Zoti juaj dhe shërimi i asaj që gjendet në krahërorin tuaj. Ai është udhëzim dhe mëshirë për besimtarët. Thuaj, vetëm për mirësinë e Allahut, imanin dhe mëshirën e tij, Kur'anin, gëzohuni. Kjo është shumë herë më e dobishme se ajo që ata grumbullojnë.
Thuaj, a e shihni atë që Allahu e ka zbritur për ju si furnizim, ndërsa ju e konsideroni një pjesë të tij të ndaluar e një pjesë të tij të lejuar. Thuaj, vallë, Allahu ju dha leje për këtë, apo ju shpifni rreth Allahut? Çfarë do të mendojnë ditën e Kiametit ata që shpifin rreth Allahut? Allahu është bëmirës i madh ndaj njerëzve, por shumica e tyre nuk falenderojnë. Sa herë që ju angazhoheni me ndonjë çështje dhe sa herë që lexoni ndonjë pjesë nga Kurani dhe sa herë kryeni ndonjë vepër, ne jemi dëshmitar të veprimeve tuaja. Zoti tënd nuk mund t'i fshihet asnjë grimc në tokë dhe as në qiell, madje as më e vogël se ajo e as më e madhe. Çdo gjë është shkruar në librin e qartë. Nuk ka dyshim se të dashurit Allahut nuk kanë as pak frikë dhe as brengosje. Ata besojnë dhe janë të devotshëm. Atyre u jepen përgëzime në jetën e kësaj bote dhe në jetën tjetër. Premtimet e Allahut nuk mund të ndryshohen. Kjo është fitoria e madhe. Mos u dëshpëro nga fjalët e tyre. Pa dyshim, e gjithë krenaria i takon vetëm Allahut. Ai është gjithë dëgjuesi e i gjithë dituri. Me të vërtet, Allahut i përket gjithçka që është në qiej dhe gjithçka që është në tokë. Ata të cilët adhurojnë idhujt në vend të Allahut shkojnë pas hamenësimeve dhe nuk bëjnë gjë tjetër, por veç se gënjejnë. Është Allahu i cili e bëri natën për ju që të pushoni, ndërsa ditën të ndritshme. Në këtë ka vërtet argumente për ata që dëgjojnë. Ata thonë, Allahu ka një birë. Qoftë i lartësuar ai është i vetë mjaftueshmi. Ati i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Ju nuk keni argumente për këtë. Pse thoni për Allahun atë që nuk e dini? Thuaj, ata që trillojnë gënjeshtra për Allahun nuk kanë për të gjetur shpëtim. Ata do të përjetojnë një kënaqësi të paktën në jetën e kësaj bote dhe pastaj vetëm tek ne është kthimi i tyre. Ne do t'u japim të shijojnë dënim më të ashpër për shkak se nuk besojnë. Tregoju atyre historinë e Nuhut, kur i tha popullit të vet: O populli im, nëse keni të rënd qëndrimin tim mes jush dhe këshillat e mia përmes ajeteve të Allahut, atëherë dijeni se unë i jam mbështetur vetëm Allahut. Prandaj, së bashku me zotat tuaj, vendosni si do të veproni kundër meje dhe mos e mbani të fshehtë vendimin tuaj. Zbatojeni atë kundër meje e mos më jepni asnjë afat. Por, nëse ju ktheni shpinën, dijeni se unë nuk kërkoj asnjë shpërblim prej jush. Shpërblimi im është vetëm prej Allahut. Unë jam urdhëruar të jem musliman. Ata e përgënjeshtruan atë, por ne i shpëtuam atë dhe të tjerët që ishin bashkë me të në anije. Pastaj, ne i bëm ata trashëgimtar të tokës. Kurse ata që mohuan ajetet tona, i përmbytëm. Shikoje se si ishte përfundimi atyre që ishin paralajmëruar. Pastaj, pas ti, ne u quam të dërguar popujve të tyre. Ata sollën argumente të qarta, por ata nuk e besonin atë që më parë e kishin mohuar. Kështu, ne u avullosim zemrat atyre që i kalojnë kufit. Pastaj, pas tyre, ne dërguam Musan dhe Harunin me argumentet tona te faraoni dhe paria e rrethit të tij. Por ata treguan krye lartësi, sepse ishin popull keqbërës. Kur u erdhi e vërteta e sigurt nga ne, ata thanë, kjo nuk është gjë tjetër veç se magji e qartë. Musa i tha, së vërtetës që ju ka ardhur, mos i thoni magji. E si mund të jetë magji ajo? Magjistarët kur nuk gjejnë shpëtim. Ata thanë, a ke ardhur të na largosh nga ajo ku gjetëm prindërit tanë për t'ju mbetur juve pushtetin në tokë? Ne nuk kemi për t'ju besuar kur ju të dyve. Faraoni tha, më sillni të gjithë magjistarët më të zotë. Kur erdhën magjistarët, Musai u tha, hidhni ç'keni për të hedhur. Kur ata i hodhën, Musai u tha,
Kjo që keni sjellë është vërtet një magji e madhe. Pa dyshim, Allahu do ta asgjësojë atë. Allahu kur nuk e përkrah veprën e keqbërësve. Me argumentet e veta, Allahu e fuqizon të vërtetën, ndonse keqbërësit e urrejnë këtë. Musait nuk i besoi askush përveç një pakice nga populli i tij, prej frikës nga faraoni dhe nga rrethi i tij se mos u përndiqnin. Vërtet, faraoni ishte kryeneq në tokë dhe ishte nga ata që kaluan çdo kufi në tirani e padrejtësi. Musa i tha: "O populli im, nëse vërtet besoni në Allahun, vetëm tek ai mbështetuni nëse jeni musliman." Ata u përgjigjën: "Allahu ti mbështetemi, o Zoti ynë, mos na sprovo me popullin keqbërës. Dhe me mëshirën tënde na shpëto nga ata që të mohojnë ty." Ne i shpallëm Musait dhe vëllait të tij: "Gjeni vend për popullin tuaj në Egjipt. Ktheheni në faltore shtëpitë tuaja dhe falni rregullisht namazin", përgëzoi besimtarët. Musa i tha: "Zoti ynë, ti ke dhënë faraonit dhe parisë së tij stoli dhe pasuri në jetën e kësaj bote, dhe kështu, o Zoti ynë, ata po i largojnë njerëzit prej rrugës sate. Zoti ynë, zhduke pasurinë e tyre dhe volosi zemrat e tyre që të mos besojnë derisa ta ndjejnë dënimin e dhëmshëm." Ai tha: "Është pranuar lutja juaj, o Musa dhe Harun. Prandaj, përqendrohuni në rrugën tuaj e mos ndiqni rrugën e atyre që nuk dinë." Ne i kaluam bijtë e Israelit përtej detit, ndërsa faraoni dhe ushtria e tij i ndoqën nga pas, të mbushur me mizori dhe armiqësi kundër tyre. Por kur ai po mbytej, tha: "Besoj se nuk ka Zot tjetër veç atij të cilit i besojnë bijtë e Israelit, edhe unë jam nga muslimanët." Ju tha atij: "Vallë, tani po beson, ndërsa më parë kundërshtoje dhe ishe prej shkatrimtarve. Sot do të nxjerrim trupin tënd, që ti të shërbesh si argument për ata që do të vinë më pas. Vërtet, shumë njerëz janë tërësisht të pavëmendshëm ndaj argumenteve tona. Ne i vendosëm bijtë e Izraelit në një vend të mirë dhe i furnizuam ata me mirësi të shumta. Ata nuk u përçan mes tyre, veç se pasi ju erdhi dituria. Zoti yt do të gjykoj mes tyre ditën e Kiametit për përçarjet e tyre. Nëse je në dyshim për këtë që të shpallëm, atëherë pyeti ata që kanë lexuar librin para teje. Pa dyshim, ty të ka ardhur e vërteta nga Zoti yt, prandaj mos u bëj prej atyre që dyshojnë. Mos u bëj si ata që mohuan argumentet e Allahut, se ashtu do të bëheshe nga të humburit. Me të vërtet, ata të cilët e merituan vendimin e Zotit tënd për ndëshkim, ata nuk do të besonin. Edhe sikur të vinin të gjitha shenjat derisa ta shohin vetë dënimin e rënd. Përse nuk pati ndonjë vend banorët e të cilit të besonin dhe të bënte dobi i besimi i tyre përveç popullit të Yunusit. Kur ata besuan, ne u alarguam dënimin poshtërues në jetën e kësaj bote dhe i lejuam të jetojnë deri në një afat të caktuar. Sikur të kishte dashur Zoti yt, do të besonin ata që janë në tokë që të gjithë. Vallë, ti do t'i detyrosh njerëzit që të bëhen besimtar? Asnjë njeri nuk mund të besoj përveç se me lejen e Allahut, ndërsa ligësia e mohimit të Zotit do të godas ata që nuk mendojnë. Thuaj, vështroni me vëmendje atë që ndodhet në qiej dhe në tokë, por as argumentet dhe as qortimet nuk u bëjnë dobi atyre që nuk besojnë. Mos vallë, janë duke pritur ditë të ngjajshme të dënimit të atyre që jetuan më parë. Thuaj, prisni atëherë se edhe unë së bashku me ju po pres. Ne do t'i shpëtojmë të dërguarit tanë dhe ata që besojnë. Kështu, është detyra jonë që t'i shpëtojmë besimtarët. Thuaj, o ju njerëz, nëse ju dyshoni për fenë time, dijeni se unë nuk i adhuroj ata që ju adhuroni veç Allahut.
por adhuroj vetëm Allahun, I cili ka në dorë jetën dhe vdekjen tuaj. Unë jam urdhëruar të jem besimtar I vërtet. Përqendrohu me tërqenjen tënde në fenë e drejtë dhe mos u bëj nga idhujtarët. Mos ju lut askujt tjetër veç Allahut, ata nuk mund të sjellin as dobi dhe as dëm. Nëse do ta bëje këtë, do të ishe nga të padrejtët. Nëse Allahu vendos të godas ndonjë e keqe, askush nuk mund ta largojë atë veç ti. Nëse ai dëshiron të jap ndonjë të mirë, askush nuk mund ta pengojë mirësinë e tij. Ai shpërblen me këtë atë që dëshiron prej robërve të tij. Ai është falës I madh dhe mëshirëplot. Thuaj, o njerëz, tashmë ju erdhi e vërteta nga Zoti juaj. Kush merr rrugën e drejtë e ka vetëm për veten e vet. Ndërsa kush ndjek devijimin e ka humbur vetveten. Unë nuk jam roja juaj. Pasoja atë që të shpallet dhe bëhu durimtar, derisa Allahu të gjykojë. Ai është gjykuesi më I mirë.